Trajneri komtarës shqiptare e direja ka zbuluar listën me futboliste që ka vendosur të grumbulloj për tre sfidat e muajtetor ndaj Armenis, Kazakistani dhe Lituanis të gjitha në transfert. Nuk kanë munguar i sit në listën e 75 vjeqarit italian, teksa për herë të par ka marftes për të qënë pjesë e kontares. I shëmbrojtës i tiranës Albi Doka, portjer talentuar i Bolonjes Marko Molla dhe mesfushorët, Jon Mersina, Jenis Shokaj dhe Sherif Kalaku, që më herët ishin pjesë e Shqipëris u njiste një. Ashtu si që ishte parle mëruar, tekniku ka lënja shlistës të grumbulluarve, ka të të rëndësishëm të komtarës, si Hysaj, Bekim Balaj, Sokol Cikadheshi dhe Odiseroshi, të cilët thyën regulorën në grumbullimin e shtatorit dhe morën pjesë në fejesën e ansorit Fjerak. Hysen e ne kom lën jash për shkaktë të situatës e kryuar me Covid të ekskuadra e Napolit, ndërsa për Roshin kam informacione që ka probleme dëmtimi. Cikaleshi nuk po kalon një moment të mirë dhe balen e njoh mirë, ndaj nuk kam që farti sho. Bash me presidentin Duka, kemi një plan për rinovimin e skuadrës dhe kemi afruar shumë futbolist të rinjë që janë nën moshën 21 veçare të cilët duhet i përfshim gradualisht dhe t'i rrisim. Kemi emra të rinjë si Qepele, Broja, Qokaj, Kumbullajt e tjerë, të cilët duhet i bëjmë gradualisht pjesë të formacionit. Kam grumbulluar 29 futbollistë por të shojmë se sa do na vinë, pasi është pak situatë e komplikuar për shkak të pandemisë. Ka lojtar që janë më ndymëdhëj, duhet sakrific punë e të pranojnë ngjilet e mia. Reja ka folur edhe për humbje ndaj lituanisë dhe analizën e bërë për atë ndeshje është një problem që ahas gjithmonë të këshirë për ja, që pas një ndeshje të mirë dhe të fituar skuadra e mërë shumë letë takimin e radhës, edhe ndaj Lituanis pati shenja në nënvlerësimi, ndonë se i kisha parle të gjithë që nuk do t'ishtë e letë, pasi i kundërshtari i kishtë një gjëndje të mirë fizike. Kjo nga ka ndodhur shpesh dhe po punojmë për të shmangur për sëritjen në të ardhmen. Por cili është synimi për dy ndeshjet e radhës në ligën e kombëve, Dhe a ka ndryshuar objektivisht Shqipëria? Do të jetë e vështirë të them synimin, por do të isha e kënaqur nëse do të fitonim njërën për ndeshjeve dhe të mos humbisnim tjetrën, pra të merrnim 4 pikë dhe të ruanim pozitat tona në renditje. Objektivat nuk kanë ndryshuar dhe ne jemi në pozita të njëjta në grup. Ndaj, nëse paraqitemi mirë, mund të dalim të parët. Jemi duke jetuar një moment të veçantë dhe nuk është e lehtë për një trajner përfaqësuesi që të ketë më të mirët. Shumë lojtar nuk janë në formën më të mirë fizike, pasi kanë luajtur pak, ndërsa të, të tjerët nuk kanë mësuar ende të ardhmën e tyre dhe mezi presim që të mbyllet edhe mërkatuja të hënën. Komtarja shqiptare do të luaj në deshjet gjatë muaj të torë, fjedimisht me datën 7 nda Ermenis në miqësore dhe më pas dy transfertat e ligës së kombëve, nda Kazakistanit në 11 dhe Lituanis në 14 të torë.